Unë në përgjithësi jam kundra të gjithëve çfarë u thon këtu. Unë kam mendimin tim. Unë tani e kuptova më në fund që ne jemi një grup kriminelësh që na përplasen derën në turist, sepse të paktën unë, Adriana, Mondi edhe në një tjetër kemi hyrë në të gjitha dyrët e prokurorive të gjykatave. Si zotri, kemi hyrë brënda, në kam pritur, në kam përcjell, e më the tash edhe tani. Këta të Ministrisë Kulturës din një gjë që neve nuk e dim, se unë tani e mora vesh që jam kriminel i fundit në Tiranë, do me thënë, që nuk me lënë të hyjë brënda. Po kështë turbë, to e në qajnë këto paleqollike që bëhen. Si su vjen turbë nga vetja, pa mirë nga neve që nuk u vjen turbë. Është e të mërshme. Po juve pse u lënë për jashta? Të paktën që këta i brënda. Therbi mua betit është që dy veta do hynin brënda. Do të dërzoni një dokument dhe do ikni. Kaq. Pse bëhet kaq e madhe? Neve na është argazur lukura me këto protestat. Neve nuk ka që nga bëjnë. Ne jemi në pombyllet viti i 4 të vashavash. A që kishtë edhe kjo mandatin. Më i rëndë mandati kësaja ministrës, se vetë ministrë e kulture nuk është. Po s'ka lidhje fare me kulturën. Si ministrë e kulture që mbyllë dyet. Po nuk është ministrë e kulture, është ministrë e burgu. Kaq. Në faktë,